Mos u dashuro pas një gruaje që lexon, pas një gruaje fort të ndjeshme, pas një gruaje që shkruan. Mos u dashuro pas një gruaje të mençur, delirante, të marr. Mos u dashuro pas një gruaje që mendon e vetdijshme që e njeh botën, e zonja për të marr krah. Pas një gruaje me besim në vetvete. Mos u dashuro pas një gruaje që qesh e qan tek bën dashuri, që ditë është ndërroj shpirtin e saj në mish, e aq më pak, pas një gruaje që dashuron poezin. Ato janë më të rrezikshmet. Pas një gruaje që rri gjysmë ore para një tabloje, apo që sjeton dot pa muzik. Mos u dashuro pas një gruaje energjike, të harreshme, të kthjellët, rebele, moskokçarse. Mos të qelloft të dashurohesh pas një kësi gruaje, sepse kur dashurohesh pas një gruaje të tillë, qëndroft apo jo pran teje, të dasht apo jo, atë grua se harron dot. Kurrë.